zotrinj. Faleminderit që keni zgjedhur të na ndiqni në këtë puntat të dytë të sezonit Perspektiv. Tashmë kemi ardhur në shtëpitë tuaja ndryshe, ku siç e dini, vim sa më pranë të rishikuesve tanë të dashur me tema shumë interesante dhe emisione të cilat ju bëjnë të qëndroni të lidhur pas ekranit. Jam e bindur që puntata e sotme do të jetë një e tillë. Në fakt, kam nderin të kem një emision dedikuar një personazhi i cili humbi jetën një vit më parë. Jo vetëm për këtë arsye, por nga ana tjetër sepse ky emision i dedikohet një djali i cili ishte një artist shumë i madh, megjithse u nda nga jeta në moshë të re. Në datën 21 pikërisht të këtij muaji bëhet një vit që Ergi Dini nuk jeton më. Do doja që të gjitha kujtonim sonte si djalin e mirë, i cili është një shembull për të ndjekur, është një model i të gjithë atyre fëmijëve dhe të rinjve të cilët duhen të bëhen dikush në jetë. Nga ana tjetër, japin dhe kontribojnë shumë në fushën ku Zoti u ka dhënë një të dhënë, ashtu siç i kishte dhënë Ergit talentin e tij. Për të diskutuar në lidhje me të, për të folur për gjërat të bukura që bëri në aq pak sa jetoi, ky djalë i mrekullueshëm, un kam kënaqësinë të kem sot në studio babain e Ergit, zotin Dashamir Dini. Mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni sonte me mua në studio. Gjithashtu faleminderit që më ftuat. Për ne është kënaqësi dhe nder i veçantë që në një farë mënyre na e besuat ne kujtimin e Ergit. Edhe për mua është kënaqësi. Besoj dhe nuk do doja ta provoja dhimbjen tuaj, pasi besoj që është e tmerrshme. Të humbasësh një fëmijë ashtu siç ju e thoni në një nga poezitë tuaja shumë bukur, dhimbja më e madhe është ajo klithma e shpirtit një prindi pasi ka humbur fëmijën e tij. Sigurisht, dhimbja është njerëzore. Njeriu ka lind human, domethënë njerëzor, dhe një bazë që i përcakton dhe ndan nga speciet e tjera është dashuria. Pikërisht dashuria lidh njerëzit në dimensione të ndryshme. Një nga dimensionet më të pasura dhe më të ngjizura është edhe dashuria për fëmijën, dashuria brenda familjes, që është brenda misionit edhe logjikës së një prindi. Është vijimësia, vazhdimësia që merr përsipër për sjellja e jetës. Fatkeqësisht në këtë aspekt them mu prej një farë mënyrë, një farë perspektive që kisha ndërtu, mu prej mundësia për ta ndrru në një drejtim për djalin tim. Por gjithsesi kur në një farë mënyrë njehem dhe i ngushëlluar nga prezenca e madhe edhe suporti human që i dha Shkodra, Ergit dhe familjes sonë, duke përfituar dhe nga rasti që jam tek ju, duhet i falenderoj të gjithë për atë që përjetuan, për mirësinë që na dhanë në ndarjen e ikjen e tij nga jeta. Dhe në një farë mënyrë unë zbulova se nuk ishte vetëm i imi, ishte i gjithë Shkodrës. A ka akoma momente kur ju duket si një ëndër e keqe dhe do doni shumë të zgjoheshit prej saj, duke e tronditur ndoshta veten për ta shmangur këtë realitet të trisht? Linda, unë jetoj një gjendje jermi i shkputur nga realiteti tragjik. Nuk guxoj ta çoj mendin. Kam kriju një guask e cila më kufizon në lëvizje, sepse bëm më fut me menu çdo prim. E ka shumë të vështirë me menu gjana më thjeshta për fëmijën e vet. Thjesht hamendësime me ballë i rrënqetet trupi. Jo të përjetosh një humje të tillë. Sigurisht bota e humjes është një dimension tjetër, të fut një realitet tjetër, që askush mos e provoft, po ata që kanë provu, domethënë janë gjeni me kuptu mirë drejt. Faktikisht është shumë e vështirë. Çdo ditë që kalon bëhet më e vështirë. Do të thosha në një farë mënyrë, çdo ditë që kalon dhimbjen e bën më të madhe, vetëm gëzon një fakt se njeriu gjen sensin e ngushëllimit, sepse më afron një hap drejt Ergit, drejt bashkimit. Është trisht. Sigurisht është më shumë se e trisht. Është më shumë se e trisht. Të llogarit brenda njerëzores. Raporti, domethënë ne kemi humbi njerëz në jetë. Kur i humb moshtre është shumë e rëndë dhimbja për këtë do. Kemi përcjell prind
shumë të dhimbshëm, shumë të dashur kanë qenë për ne, kur prind sigurisht janë dhe meritojnë në atë çfarë kanë bë, kemi përcjell njerëz rreth rrotull, po kur noll si ti përcjell përpara fëmijën tënd është nonsens. Është jashtë çdo logjike. Është jashtë pamundës. Jashtë mundunës, jashtë çdo lloj perceptimi. Edhe gjendje. Kështu që një farë mënyrë, domethënë një vit kemi humbë. Jeta ka peripecit, ne mundohim me qenë normal spaku, me te me shoqe, edhe me familjen time, me vajzat. Përpiqemi të jetojmë edhe për 2 vajzat tjera, sepse në fundit misioni e detyra prindit është për të shkuar deri në fund. Deshte apo s'deshte, ke ka bërti një lugë helm, po duhet jetosh edhe për një pjesë tjetër, dhe nuk ka një këngë ajo, ndoshta nuk është në kontekstin e dashurisë. Ndatë zemra në 2 pjesë, generacione tjetra qesh. Paka shumë, kjo është sentenca me cilën unë do të shoqëroj edhe gjendjen time, edhe përjetimin tim, për njëkohësisht edhe të shumë tjerëve që kanë humbë fëmijë. Do doja të shkëputeshim paksa për të ndalur më gjerësisht tek Ergi, për të sjellë një material në këto momente i cili tregon se kush ishte ai. Ergi Dini lindi në Shkodër në vitin 1994 dhe humbi jetën në Tiranë në një aksident tragjik, i cili mori me vete 2 djemë të mrekullueshëm. Edhe pse i ri në skenën muzikore shqiptare, që në moshë të re ai ka spikatur me zërin dhe talentin e tij në të kënduar, që në kompeticionet e muzikës për fëmijë, bilbilat e vegjël në Shkodër këndojnë, e më pas në festivalet e muzikës së mbar kombëtare të vegjëlve. Gjeniu i vogël ishte një tjetër konkurs muzikor në të cilën Ergi mori pjesë, e ku spikati për talentin dhe zërin e rrallë me timbër e ngjyrë të veçantë. Kur ishte vetëm 20 vjeç, do të shpallej fituesi i konkursit muzikor të famshëm X Factor. Një vit më vonë do të konkuronte te Kënga Magjike me këngën Pa Frym. Megjithatë, për të karriera sapo kishte nisur. Në 2016 këngëtari do të sillte 2 këngë të shoqëruara me videoklipe, përkatësisht Morfin dhe Asnjë gram. Nga burime pranë këngëtarit, mësohet se ai ishte gati për një projekt të rrallës, që tragjikisht tashmë është ndërprerë në mes së bashku me jetën dhe ëndrat e tij. Ergi ishte një fëmijë i shkëlqyer që u rrit me ëndrat për të bërë një këngëtar e artist i mirë. Por ai sot është një shembull dhe model i veçantë që duhet të shërbejë për të ndërgjegjësuar të gjithë ata që japin pak rëndësi jetës. Ergi sot është kundër aksidenteve, është kundër aksidentit të tij që e la papufër edhe një herë të vetë me nënën. Atij aksidenti që nuk e la ta përfundonte këngën e nisur. Është kundra çdo aksidenti që merr jetë dhe shkatron ëndra. Sa shumë do t'ishte mërzitur ai nëse do të kishte dëgjuar për aksidente të tjera të cilat ndodhin çdo ditë. Për papërgjegjshmërinë e njerëzve dhe për zemrat e ngurta që s'duan t'ia dinë as për jetën. Jeta është dhurata më e vyer që kemi, e që pa frikë mund ta humbasim në vetëm një sekondë. E kujtoj me dhimbje njëkohësisht me shumë krenari sonte Ergin, një djalë shumë të talentuar i cili i dha shumë muzikës, por që tregon se raste të tilla na thon shpeshherë që jeta është shumë e padrejtë, është shumë e padrejtë sidomos me ata që e duan jetën, me ata që japin asaj një botë kuptim të tërë, që japin nga vetja aq sa munden, ashtu siç bëri edhe Ergi. Sigurisht lidhjet me jetën të çdo qenie njerëzore janë të fuqishme. Njeriu pranon të jetojë me sakrifica dhe me kufizimet nga më të mëdhat, vetëm domethënë nga jeta më shkurtër. Dhe jeta është e bukur në përgjithësi dhe në varë se si e shohim. Por në fakt njeriu duhet ta vlerësojë shumë jetën, duhet ta vlerësojë qenien mirë dhe të prodhojë më shumë pozitivitet. Si shikonte Ergi jetën? Ergi ishte shumë optimist për jetën, e donte shumë, e shijonte shumë dhe nëpërmjet punës. Domethënë ai synonte gjithnjë që të ecte, të jepte diçka.
marrëdhëniet me shoqërinë, domethënë i ruante, kryesisht i përkushtuar tek muzika, aty synonte me kap kohën në muzikë, domethënë muzikën e kohës kishte mendimin se mund të ndryshohet në Shqipëri, Shqipëria është pak mrapa, i ka shtërzuar problemet, është kufizuar te tallavaje, te këngë me dy vargje, domethënë me dy rjeshta, te këngë të kërcyer në një farë mënyrë tek kënga komerciale po e nivelit ulët. Synonte tek një muzikë që ai mendonte se do ta revolucionarizonte një farë mënyrë muzikën shqiptare. Dhe bani tentativa, po ti shohësh këngët e Ergit janë pak më ndrysh se ndoshta edhe publiku si ishte as i përgatitur për tipin e këngës që solli Ergi. Sigurisht ai do të vinte të perfekcionu. Synimet e tij ishin gjithmonë në rritje, ai prodhonte shumë këngë. Përgatitej dhe për periudhën, po ta llogaritish për periudhën e që koha i dha kohë, ai zbani pak 5 këngë promovoi në domethënë janë edhe 2 tjera që ende nuk kanë dalë që janë me zanin e tij, që do të iknen edhe Barbana bashkë me te. Është edhe një tjetër, domethënë një këngë kishte edhe këngë të hedhuna, domethënë që ishin kënu me bulza të quhen këto. Regjistruara. Jo të hedhuna si za, po të kënu me të improvizuar me kitarë në momentin e parë, që i runte dhe i zhvillonte më vonë. Domethënë përgjithësia jetë si nepte një lloj domethënie, jeta pa punë, edhe pa një drejtim nuk e vlerësonte domethënë me parazitizmin, po them, ose të bërit asgjë. Ai synonte të realizonte, të ecte përpara, të merrte suksesin, ta merrte për kënaqësi, të i dhuru kënaqësi edhe të tjerëve, po njëkohësisht edhe të marrë kënaqësi nga të tjerët edhe vetë. Dhe shpesh thonte do t'ju bëj krenar, domethënë ishte kjo motoja e tij, mos u mërzisni se sot muzika bën biznes dhe fatkeqësisht në Shqipëri nuk ndihmon kërkush kur bëhet fjalë për para. Nuk ekzistojnë as to strukturat e menaxhimit të këngëtarëve, domethënë ka një lloj mediokriteti tregu shqiptar, don kontaktin me parën më herë, nuk investon tek një talent si pan gjithë bota, për ta çuar përpara dhe për të ndarë në kuptimin e asaj atë çka ka ai për të nxjerrë pjesën e vet fitimit të tij. Domethënë ne jemi larg pamës, ne vazhdojmë historinë e fshehjes çypave me florinën në tokë. Dhe kjo e bante disiplinën, megjithatë ai ishte natyrë entuziaste dhe e fortë, do thosha. Veçanërisht lidhet i kishte shumë me ne dhe besimi e forca shtytëse, domethënë për te ishin përgjithësi ne të familjes. Marrëdhëniet tona kanë shumë specifike, po them. Jo siç i ka çdo familje, raportet tona nuk ishin vetëm prind djalë. Ishit shok më shumë. Unë kisha mik ngushtë, kisha shok, po kështu e kishin edhe motrat. Domethënë, se të rritë nuk synojnë me dalë me motrat, domethënë me ushosnu. Ai përkundër shoqën më të ngushtë ishte Barbana, kishte Arvinden. Me ta me na dhuronte dhe kontakte ishin vazhdueshme, e do të jashtëzakonisht dhe kënga në Frementana jetoj pa frymtyt pa jetën të samsja kushton. Faktikisht, domethënë njësinë e mëmësore dhe familjare e kishte shumë të zhvilluar. Kishte një ekuilibër të çuditshëm në raportin shoqëror, në raportin familjar, në raportin me punën, me kolegët. Kështu ishte djali i gjanë, domethënë edhe dhuronte, bante tekste edhe për tjerë, ju rregullonte tekste, ju rregullonte melodikisht këngë, domethënë, dhe nuk kërkonte bashkëautorsi, domethënë kështu. Do thosha këtë që ai, domethënë, pra jetën përgjithësia shifte të lidhur shumë me përmasat e kontributit që jepte, domethënë. Kjo ishte lidhe me jetën, një jetë që vegjeton, ai nuk e pranonte. Faktikisht dhe mund bante përshtypje dhe më jepte kënaqësi, sepse një djalë i ri me menu në të tillë, me menu për të ardhmen, sot në përgjithësi të rit janë të kufizuar. Domethënë, mendojnë për momentin në njëri, ai kishte këtë nxitje dhe këtë shtytje dhe këtë mentalitet. Kishte mentalitetin e kampionit, sepse në fakt, për hir të vërtetës unë do t'i atribuoj si merit Shkodrës, e kam thënë edhe në një rast tjetër në një televizion, Shkodra me mentalitetin e kampionit. Është filloi sa çdo gjë, edhe është edhe kapaku i çdo gjëje. Domethënë talenti lind në Shkodër, por edhe zhvillohet dhe merr suport. Shif sa këngëtar shkodran, sa artist shkodran, e me radhë dalin. Publiku është shumë entuziast, shumë përkras. Unë di me thënë që në X Factor, në mbështetësit më të fortë kanë kënë pa dallim moshash, megjithëse kënote hard rock, heavy metal, kënote ballada pop, edhe me radhë. Mbështetja ka qenë
e pakufishme. Dhe më thanë, e nalëshin plaka, e rokshin e putin. Po thashti një rocker i egrë, dhe më thanë, një plak nalësi... Pranoj nga të gjithë. Mosh, i thotë, mosh atë kesin tim bën me pëlqy çdo lloj muzike, dhe më thanë të tjera. Kishte edhe fansa, edhe raporti me ta ishte shumë serioz, Ergi në përgjithësi ishte shumë njerëzor si natyrë, dhe më thanë, nuk ishte abuzus, spekulativ, që famen të përdorte për me shpërdoru. Jo, marrëdhëniet ishin shumë serioze edhe shumë korrekte, me fanset edhe me fansat. I shkruishin shumë në këto mjetet e komunikimit, i nepte përgjigje gjithkuj, dhe më thanë, i kthente një fjalë të mirë, një përshëndetje e me radhë. Do thosha që megjithëse jetoj shumë shkurt dhe koha nuk i dha kohë, ai pati jetë intensive shumë. Dhe intensiteti i jetës tij erdhi të urrit. Njëkohësisht ai erdhi edhe drejt një perfeksioni, do thosha shpirtnor, moral, fizik, psikologjik, në të gjithë drejtimet ai kërkonte gjithmonë të reflektonte. Shifte një gjë gabim, ja bën shëvrejtë, nuk përsëritej më. Domethënë ai përmirësonte. Kjo ishte lidhja edhe dashuria që kishim në mes njëri tjetrit, se thjesht reflektimet nuk vinin për faktin se ai kishte dikën frikë, se frika s'njifej na. Por ishte të lidhja jonë edhe të respekti ndërsjellët njëkohësisht edhe mjenja e ndërsjellët mes nesh dhe Ergit. Një ditë para se të ndodhte ngjarja fatkeqe ju shkruat një poezi. Çasti keq e titulluat edhe duket sikur në çdo fjalë të saj parandihet diçka të keqe të hidhur që do t'ju ndodhte. Faktikisht unë shkruaj herë mas herë kam hënë në Facebook. Ajo ditë që e keqe për imën. Unë hollaj poezi që njeriu punon në moment me frymëzim merr një spunto edhe në fund kur marrova në fakt më trishtoi dhe më shqetësoi. Thash të ndoli kështu ka që ertë. Mos ndoj gjatë që s'noll me një krijues, unë kërkova arsye me gjetë një motiv, domethënë për me i dhënë pak dritë. Edhe me dhënë bile një mik Aleksandr Sharvari, poet shumë i mirë, jeton në Itali. Më thotë Dashamir, pse përdor smokingun? Atëherë unë më gjetë se smokingun përgjithësi është mortor, po është edhe ceremonial. Thash smokingu është për njerëzit që ftohen në aktivitete, domethënë tip veprimtarish gala. Po tha, e çojnë edhe me ftesë. E për një poezi më pëlqen shumë. Megjithatë më mbla një shije të keqe dhe më tronditi me thënë drejtën e shpirtit. Megjithatë unë shumë supersticioz nuk jam. Megjithatë thash më tronditi, megjithëse jam supersticioz, gjithsesi u mundova me kalu gjeta një domethënë një shpjegim të sforcuar ashtu si më mori mendja mua. Pa llogarit, mos edhe mediat e kishin kap se mos më shkoi mend se kisha mendin aty, e kishin kap si detaj. Mos është njësi, ndoshta ashtasi. Po gjithsesi është e lidhur ndoshta me instiktin e prindit, nuk dishtëm. Jeta jonë është disi e trishtume. Kemi shumë mortalitet në jetë. Vdekja është prezente shumë kur ne mund ta evitojmë. Se bëhen shumë vetvrasje, 250. Aksidente 2000 ndodhin, rreth 300 përfundojnë me vdekje. Domethënë vrasje shkon tek 100, 150. Domethënë ba me gërmu gati sa një luftë, 1000 njerëz humbin vit në Shqipëri. Por gjitha këta janë drama se janë gjithsesira për bart një emër, çdo lloj tragjedie për bart një emër të përveçën. Dhe në përgjithësi katëri. Prandaj ne e ktym këtë në një lloj suporti edhe me nismen tonë që Ergi Dini kundër aksidenteve, të cilën ne do ta zhvillojmë akoma më shumë në një moment të përshtatshëm, sepse duhen miratu dokumentacione ku po diun, duhen marrëveshje me shkolla, me ambiente. Kështu që kjo na ka vënë edhe këtë mendume. Faktikisht Ergi nuk hypte kur në motorciklet, fatkeqësisht atë ditë ndodhi. Kanë qenë me 30-40, se janë nalë, sa janë nisë, se ku kanë hasë diçka një posete, duket ka keni pa majtë, ka humbur ekuilibrin. E shoku ka shku ashtë për plasë në një pemë, ai ka pas një vdekje më adhomshme, po edhe ky ka vdek në vend, do të thënë kuptimin në momentin e parë. Si e morët vesh lajmin e tmerrshëm? Nuk e di, ne morëm vesh në 12:50, morë një mike jemi nga Tirana, më pyeti, është Ergi në Itali, e i thash
Pse? Po dha diçka ballokane dhe, pas ajo drodh zonin, në fakt. Po se ka pas, më shkonte me, s'po shifshim, as Facebook, as lajme të digitali, po shifsha një film. Jo, kur gjatë, atë ka dhanë vej. Me gjitha dhe metin, i rash telefonit ti, nuk përgjigjej. Kush, tash, mos ashtë në lokal edhe nuk e dhejnë, marrë veta i ma bonë, se kështu e kishte. Prep mora Arlindin, vajzën e madhe. Aja nuk e ndjehu për momentin, thëmë, grus mërë barbanin mori, ty gulqu, thëtë po shkojnë në spital të Ergi. Kashkë që, të njerëzit tonë e kishin marrë vesh, të erdhen në morin në makinë në nisme për Tiranë, gjithë rrugën nuk gudzojshim me pytë se që ka në ullë. Bame një rrugë që në është mund të krasohet me 2000 shekuj e gjatë. Pastaj dikush më qaj një mesazh që më shprejtë e ngushëllimet misore, prej ti e mora vesh që djali nuk ka në rrujet. Këtë që kaluari që vazhdon. Përpiqemi të jetoj me gjanat e mira, me kujtimet e mira. Është shumë e vështirë. Në fakt është e vështirë të gjesh fjalët edhe kur nuk je i përfshirë në një rast të tillë. Do të dëshiroja shumë që ta largonim paksa dhimbjen tuaj, sidomos ndoshta të largonim të situatën e trisht, vetëm për disa çaste dhe të kujtonim pjesën e bukur të Ergit. Të kujtonit atë djalin i cili u bëri vërtet të ndjeshit krenar për të. Edhe të ndjeshit ndoshta për çaste të shumta prindrit më të lumtur në botë. Të na shiu shumë. Do t'ju ftoj të ndiqni tashmë poezinë, të cilën i ati i Ergit, zoti Dashamir Dini, e shkruajti një natë përpara se i biri i tij të ndronte jetë. Vdekja më vështron me sytë tuaj. Ret dhe pulbardha digjen nga perëndimi. Mbi buzët e tua prej lamtumire më pret puthje e fundit. Trëndafilat prej gjakut urrëties do të thahen, edhe në parfazin e horizontit unë do të pres i veshur me smokingun e zi të muskut. Të takoj ditën tjetër. Janë fjalë shpirti të shkruara për djalin e tij nga një baba i cili ka përjetuar dhimbjen më të madhe në botë. Dhe e them me bindje këtë sepse nuk besoj të ketë dhimbje tjetër më të madhe për prindin se sa të humbas fëmijën e tij. E megjithatë dua të kujtojmë tashmë pjesët e bukura të Ergit, dua të kujtoj ato detajet që në vogëli ndoshta kur ishte akoma fëmijë i vogël dhe që i mbani mend shumë mirë deri në momentin kur u rrit e u bë shoku juaj më i mirë. Ergi ka qenë natyrë shumë interesante. Do më thani ishte djalë kërkues. Vazhdimisht marrëdhëniet i kishte me muzikën, se prej Barbanës u vendos edhe ky, niste me shumë vëmendje Barbanin. Do më thënë si prirjen e na deklaroi edukatori Jakobshit, ishte një 3 vjeç e gjysmë. Kishte kënu, do më thotë, mësues e fiqi. Një gru shumë e mirë, që e bante punë e shkëlqyeshëm, shumë e vëmendshme ndaj fëmijëve, thotë, ky ka vesh absolut ku shkova më marr. Dhe ndiqni, thotë. Nese e morëm pak me gëst, nese vume në shtëpi me kënu, nese me një këngë, kënojnë sinkron me këngën, eci perfekt. Pastaj u rrit pak më shumë, Barbana bante prova për këngë të reja, stononte në një moment kestonu. Thotë. Njëkohësisht me kalimin e kohës Ergi ne bleme një kompjuter Pentium 2, kujtojnë atë kohë. A i bante poezi shumë bukura dhe pralla shumë bukura. Dhe mande ditar, kjo ishte interesante. Po do më thonë, baj fjallë për në klasë 4, klasë 3. Ka, do më thonë, pjesë ditarit që janë rrujt, janë gjana shumë interesante në mënyra se si percepton, bante pralla, me diftonte. Se në fakti ishte, na kena një brez, baba shkrimtar, unë kam shkru, po këtë damar e kishte, se ishte edhe poet shumë i mirë, Ergi. Do më thonë, vesh që janë isë muzikant. Do më thonë, jeta ti ishte begati, pëlqente shumë basketbolli. Dëshonte me lujt futboll, po çuditërisht edhe megjithëse është nip trajner, do të thënë futbollisti.
thotë nuk kam talent për këtë punë. Domethënë lës përgjigj, pas këtë bëre lunte, e futshim në ekipe, domethënë e kishte jetën shumë të gërshetuar domethënë me letërsi, me muzikë, edhe me sport. Kujtoj që ai çmimin e parë ka mori pjesë në festivalin Bilbilat e Vegjël Këndojnë, që është një kompeticion fantastik që bën qendra kulturore e fëmijëve në krye Kujti Malin, që ne mundësi fëmijëve të promovohen si interpretues, gjë që është shumë e rëndësishme. Aty fitoi në klasë të parë 6 vjeç ka fituar çmimin e tretë. Këndoi live dhe mos i marri domethënë interpretimi, salla pallati sportit ishte i mushën, kishte hallë si u drillte gjuni. E se kuptonte nga emocioni, po di çam ka që më drillet ka mamaj. Thotë mamaj, a ka si me mamajt kush, domethënë, kështu. Mos ne vazhdoi pjesëmarrjet, mori çmime deri që u kunorzu dhe si fituesi bilave të vegjël, që ne e kemi konsideruar një trofe shumë inkurajues dhe vlerësoj. Edhe du ta vlerësoj çdo fëmijë në Shkodër i talentuar. Për mua është trofe gjenu i vogël, është komercial. Domethënë bëhet show. Ndërsa bilbilat është gjaja më bio artistike që bëhet në Shkodër. Dhe domethënë ne e kemi konsideruar atë. Në atë moment i filloi pak me u pjek zani, ne e kemi ndërprej kohën. Deri 17 vjeç Ergi nuk ka. Është momenti kur ruhet zëri, sigurisht me porosinë, edhe të kujtimit, po edhe veçanërisht Zeft Çobës, me cilin ka punu drejt për drejt, se më sonai fillum solfezhin, domethënë formimi i tij muzikor në aspektin profesional, që ai një femenota. Filloi me Beb Verdhen, një mësues kitarit i shkëlqyeshëm, Miki Emi, filloi kitarën, atëherë nisme me organizu si muzikant. Gjatë kohës që do thrinte, domethënë paknu, spaku të përgatitej. Mësënej kaloj me tanë në ligën, një mësues tjetër i shkëlqyeshëm në shkollës muzikës, me cilin u përgatit dhe fitoi konkursin në Liceun Artistik Tiranës, se vajzat e morën me veti, mësënej, jetoj bashkë me ta. Kjo që rruga e Ergit, domethënë rruga artistike, një jetë e plot, e larmishme, gjithmonë me synime, ishte i hellun, fëmijë kështu, ka herë u gërmusha, po u mundova gjithmonë me kriju të edukatin e të menduarit për të ardhmen. Sepse e ardhmja është e pasigurt në Shqipëri. Fatkeqësisht po. Dhe po nuk u organizove mirë. Për me e ditë, shpesh e thosha, bile, nuk mund të jetosh vetëm me rrugën teme. Unë kam me dalë në pension, kam me dalë 2000 lekë në ditë, pëse ndërtove të mirë jetën, dhe kam me lanë në balë të momentin më të mirë, se në do të vdes, se një ditë mosha jeme, kështu do të vijë. Si të ndajmë nga ati edhe do të me qesheshim, gjysmë me humor e gjysmë me të vërtet, dhe nërtoj një strategji, ose nërtoj një synim një jetë. Edhe u përpës me realizu anërën dhe arriti shumë afër anërës, në çdo moment ne po kërkojshim rrugë, sepse në Shqipëni arriti atë sa arriti, po kërkojshim rrugë për jashtë, në faktikisht ne se kemi bëha publike, po Ergi qoj një video në X Factor angles dhe për një herë eftunin. E vetë një arsye që e smujti me vazhdu më, ishte fakti, dhe të falenëri Gjergj Lisejzen për mbështetjen në këtë rast, fakti se ishte shqiptar, do më thënë si ishte asë rezident aty. Do më thënë, ne po kërkoshim rrugë tjera alternative për tej, dhe këto momente erdhi e nolli, që nuk priti me noll, por Ergi ka pasur një ishte njëri shumë pozitiv, jo sa është djali jem, ka qenë djali i mrekullueshëm shumë human. Unë kam qenë ateist, mos onej rash një paqes merresha, do të thonë e pranojsha si realitet fen, po jo, si gjë serioze, ndërsa Ergi na afroi shumë me Zotin. Ai vetë besonte. Kishte besim. Nuk ishte praktikant kështu fanatik, por ishte shumë i lidhur me Zotin. Dhe iki ati, ai na mori me veti, na afroi shumë afër Zotit, dhe unë besoj shumë. Ashtë e vetë pjesë shpresim në të mundësin mu me mendu se një ditën do takoj me ti mbirë. Dhe të aizmi është idiotësia ma e madhe. Pse për të shpresat e njerëzve, ku i prish punë Zotit, as kuj. Gjithkush ka nevoj me besu të diçka për sosën, dhe me besu me pas shpresë. Ateizmi është mungesë shpresë, mungesë vizioni, mungesë amor propi, mungesë njëjash. Mund mos a besosh, po s'ke pse lufton. Mund mos dush një klerik, po s'ke punë me Zotin. Në fundit, nëse njeri ju e krijoi perfekten e vetvetes, atë që dëshironte.
Unë shpresoj që besoj shumë, megjithëse ne jemi shumë bosh si Bresti. Megjithatë unë lexoj edhe shkenca po konvergon tek teja, me argumentet e vet. Ban shumë eksperimente, ban shumë teste. Sfuni edhe fizikant deklarojnë se fizika kuantike provon që ka element spiritual që ekzistojnë matematikës. Do thosha këtë, do më thanë se unë isa me noshta jerashit që gjatë, po çështja se Ergi la shumë gjanat e ne, por gjithsesi ne e njejmë disi pranë, dhe do më thanë ai na afroi edhe tek diçka që ne e kishim shumë të lartë, që ishte Zoti. Unë ju falenderoj shumë për zemërsisht për këto fjalë zemre dhe ju kërkoj ndjesë nga ana tjetër që sonte po ju prekim shpirtin. Po ju prekim atë plagën që ju dhënë më shumë edhe ju na keni dhënë të drejtë për të bërë diçka të tillë dhe më duket shumë egoiste nga ana ime. Megjithatë, dua të sjell edhe një herë tjetër këtë shembullin pozitiv, dua të sjell idenë që jeta vazhdon megjithëse është shumë e vështirë për të gjetur jetë aty ku interesi kryesor që lidhej me jetën tënde ka përfunduar. Do më thanë, ka një problem. Gjanat nuk banë si kanë qenë mati, për ne, s'pakut për te me shoqeve, për mu, vajzat ka një perspektivë, e njejnë shumë, po ta vujnë shumë, por nuk ka ma halë se sa njeriu, çdo prind mendon t'i baj një dhuratë fëmijës, një makinë, një motor, një shtëpi i qoftë, dhurata fundit që i baj Ergi tash dvori i tij. Nuk ka ma halë, dhe si Dashamiri janë shumë prind. Prandaj unë them gjithëve që të angazhohemi më shumë vetë të rritë, të kenë parasysh, mos të abuzojnë me mjetet e transportit privat. Të vejnë ata kaska, të vejnë ata rrujt pasigurimi, mos flasin me celular, mos synojnë shpejtësi. E ka thënë mirë një nanë malazeze në varrin e të birit. Birë t'i vrapove të zëzje vdekjen. Është një sentencë e thotë gjitha. Kush vrapon kalon te limiteve, gjithmonë rrezikon. Pa llogaritë që ne përdorim edhe alkoolin, përdorim edhe shumë gjëra. Po të tërë ne duhet jemi më prezente, të shtojmë më shumë presion dhe unë do ju bëj thirrje që këtu prodhohen shumë fatkeqësi mbrapa. I këtij po lën edhe shumë gjëra të tjera i lën jo mirë në këtë botë. Nuk e di. Kam pa që prep aksidente dhe mu më dhëmë çdo aksident mu më ngjall dhimbjen time. Prap aksidenti ka pasur edhe në Shkodër, vazhdon me pas. Sigurisht edhe do të ketë tjera, por ne nuk kemi ritmin e botës që duhet të ecim shpejt, se autostradat nuk lejojnë në 100 km, ku po dijon na prodhojnë vetë kesin. Jemi të pakujdesshëm në raport me vetë se nuk i mendojmë gjëra të gjatë. Unë do t'i bëj atyre gjithkujt që mos prodhojnë fatkeqësi, që mos të ndërpresin gëzimin e familjes të vetes, të rillekun e vet. Në një farë mënyrë mos stresohet edhe komuniteti, edhe shoqëria, edhe të gjitha. Balade dhimbjes pa mbarim, titullohet poezia që do të ndjekim në këto momente, dedikuar Ergi Dinit. Mbi sytë e mi janë ullur gjithë muzgjet në zemër, gjithë dhimbja e botës më fle. Pranverat vinë, por sarin t'i qelin lullet dhe ikin mes shirash një nga një. Në mjegull ashtrihen çdo natë dhe vdes varrosur i gjithi thellë në asgjë. Ringjallemi të merruar pa ty, çdo mëngjes, në ditët që zvariten një nga një. Në krahët e shpresës së ri, kthimi i pasikjes heshtja ulërin, pa gjumë qejt lekurorat e përqafimeve në dyert e pritjes, thahen nga malli, një nga një. Çdo çast, lutem, mallkoj rrugët, lam të mirat pa kthim, por mallkimi si zë, mes yjesh funeralet, në përrejn lotësh zhduke, po ku shkoni u bij, një nga një.
buqere po vajtar për dashni që mos ekziston. Se dashnin që ki pas ti për mu as ti gram nuk ka pëshu. Zamra po mbuqere po vajtar për dashni që mos ekziston. Se dashnin që ki pas ti për mu as ti gram nuk ka pëshu. Zamra po të m'falje me t'kërku se t'kam lëndu se zamra jem dësht ma shumë se ti mu. Më n'gjes e bosh kujtimin kosh nuk ja vlen, jo nuk ja vlen. Ama bone prej nadit apo kështu ladesh t'i fati. Se dashnin që kam pasë unë për ty vetëm pra kisha mujtë për me qyr. Këto fjallë po e tha me lotë me zamër. You will remember meritova bako shumë ma shumë se kaq. Fuck you, fuck farën. Se u shite kaq tjep, se se bone ma mirë. Se lam të mirë, po të n'krita fala e unë vështrimin majda. T'me nuva për manalta ma posh pas kemit. Po m'duket si anër e keqe, por ashtë të vërtet. Plagën e komape, po du me pirë. Dhimje mas me mi për kjo dashni. Prej te sot jam tjetë njeri. Rest in peace to the boy I used to be. Zamra po m'buqere po vajtar për dashni që mos ekziston. Se dashnin që ki pas ti për mu as ti gram nuk ka pëshu. Zamra po m'buqere po vajtar për dashni që mos ekziston. Se dashnin që ki pas ti për mu as ti gram nuk ka pëshu. Qa doshe për me e gjatë tjetër që ty nuk ta dhash. Zamrën e more pa zamrën unë prapur i gjallë. Ti ishe yldeti e rallë si qielli ka shumë. Në katër ndafili u ktheve në kaktus me thumë. Ti nuk e din, për mu ishe edhe inspirim. Sa herë që kosha nuk ishte ma njerëzim, e po ty njerëzimi nuk ishte ma kuptim. Ti nuk e din, sa naj se mirë kalun na dy, po kohën s'pa mune me e kthy. Hani, kam e t'marrë ty mali, edhe pse jo tashi. Një ditë m'kujtosh, kur dit mi esh bosh. Kur dit mi esh bosh. Plagën e komape, po du me pirë. Dhimje mas me mi për kjo dashni. Prej te sot jam tjetë njeri. Rest in peace to the boy I used to be. Zamra po m'buqere po vajtar për dashni që mos ekziston. Se dashnin që ki pas ti për mu as ti gram nuk ka pëshu. Zamra po m'buqere po vajtar për dashni që mos ekziston. Se dashnin që ki pas ti për mu as ti gram nuk ka pëshu. Po ndishtë në emisionin Perspektiv, jemi drejt për së drejti në TV1 Channel, ku flasim sonte për Ergi Dinin. Flasim për një djalë shumë të talentuar dhe tashmë pjesë e panelit janë edhe dy persona të tjerë shumë të rëndësishëm të qytetit të Shkodrës. Është me ne profesor Kujtim Alia, i cili na nderon në praninë e tij sonte në studio. Profesor, faleminderit që jeni sonte me ne. Faleminderit për ftesën, respekte për emisionin, edhe konkretisht, edhe për personazhin që keni zgjedhur, që normalisht qyteti i ka detyrime. Është me ne gjithashtu miku i tij më i mirë i fëmijërisë, por edhe i kohës kur ata nisën të rriteshin të dy së bashku, Ilsi Ademi. Faleminderit që je sonte me ne. Për të kujtuar ndoshta ato ditët e bukura që keni kaluar bashkë gjatë fëminisë. Në fakt është nerë me të thënë drejtën edhe privilegj, edhe pse në këto kushte nuk do kisha dash kurrë në fakt me fol për Ergin, por kjo është jeta, fatkeqësisht meti me fol për gjanat më të bukura. Profesor, si e mbani mend Ergi Dinin, që në momentin e parë ndoshta kur erdhi në qendrën kulturore të fëmijëve, sepse ai spikati për talentin e tij? Unë do të filloj, shiko, Ergi është prodhim i grupit, po them, por mbi gjitha është talenti i tij
që i bani me shkëlqy në çdo moment. Sa ka për ekskenën ka shkëlqy dhe deri momentet e fundit ka qenë, domethënë në ring, në kategoritë parë edhe në vendet sipër. Por jo rastësisht. Krahas talentit ekzistoi një infrastrukturë shumë e mirë për Ergi. Kur them te kam parasysh dy prind, më shumë se devotshëm. Edhe këtë e them nga eksperjenca, domethënë sidomos për 5 vitet e para në Qendrën Kulturore të Fëmijëve, domethënë e kanë ndjek fort, e kanë orientu dhe e rëndësishme është që unë mendoj që e kanë zbulu talentin e tij, pa e kanë stimulu. Por nuk kanë qenë vetëm prindërit. Ka qenë pjesë e infrastrukturës 2 motrat. Secila prej tyre në mënyrën e vet e lidhur fuqishëm me muzikën, e talentuar në këtë fushë, por edhe shumë pasionante dhe shumë lidhur me Ergin. Domethënë, Ergi vjen në momentet e para që starton për me këtu, domethënë ka 2 prind që e njohin muzikën, dashje është marrë dhe vetë, në shkollën e muzikës, 2 motra që janë lidhur fort me muzikën, pra i lind në një ambient shumë interesant, edhe këto e ingranojnë mirë. Pastaj talenti pa diskutim është i tij, sepse unë e kam thënë dhe e përsëris që le të jenë sot dun kushtet, zëri vetëm lind është punë e Zotit. Pastaj drejtohet, punohet, është pa diskutim, po një herë lind. Ai si se ka nuk bëhet, se me kanë bëha mund për me kënu. E në këto kushte, domethënë Ergi në sketë. Birë për çuditshëm është se që në ardhjen e parë, po i them tashmë si figurë, sepse edhe ka kalu shpejt na, klasë 2 ka gërsit. Ka këtë një edicion i bilbilave, i zhvilluar ndryshe prej viteve tjera, në kushte pak disi më të vështira, po në kushte pak festet. Një edicion i zhvilluar në Pallatin e Sportit, për herë të parë, me turma të mëdha fëmijësh nga gjitha shkollat e Shkodrës, i vogël, klasë 2, edhe merr shpim të tretë me për dembelët s'ka gëzim me një këngë të mallit Markaftall. Por shenjat i ka, është interesant, ka një nerv të mbrëmshëm çuditshëm, edhe me këtë nervin do të lidhi pastaj se shumë shpejt ai vjen të shpimi i parë dhe kujtoj ata kthesat në skenë të mënyrës se si shojtonte frazën ose përmbyllte frazën në mënyrë të kombinacionit. Relativisht mirë performon që i merr shpimin 3 interesant i vogël. Pastaj në klasë 4 bën çudin me funikula. Këtu me funikula unë pak përpara konsultova me Ilsin, se të shjelën na plak pak. Bën një figurë shumë mirë, pavarësisht se merr shpinë 2, se i dyti i parë përplasja ka qenë goxha e fortë, gara ka qenë shumë e fortë. Edhe paralel me Ergin kanë punu dhe zëra, domethënë kanë pasur atmosferën shumë të mirë, të një gare interesante, po themon Çani Ballashiti, Glenis Dume, Stefan Morena, Anton Prani, janë një treshe pastaj që pak përpara edhe te konsultova me Ilcin, performojnë festival kombëtar, Ergi, Glenis Dume, Ilci edhe Gent Haxhikadria, një zë tjetër i Gjakovës, në festival kombëtar 4 tenorat vegjël, po e them kështu, një figurë interesante, si kanë bën. Pra edhe atmosfera, po edhe zëra tjetër të mirë, jo më kujtohet kjo thuja Olimpia Smajli, Eriona Vuçaj, një grup fëmijësh. Edhe në këtë lloj gare, ai spikaste ishte ndryshe. Ishte një nerv të mbrëmshëm çuditshëm dhe këtë domethënë i vën vulën me Granadën. Me Granadën është krejt totalisht zgjedhje, tash ti doshja këtu e din, por zgjedhje e tyre krejt. Domethënë ai ka ardhur na. Kishin zgjedhur vetëm atë javë. Ai ka ardhur na thujse të formatuar me Granadën. Vetëm e ka performu, por edhe i kishte lind, domethënë i kishte njit, edhe thash pak përpara, ai nervi mbrëmshëm e kishte çuditshëm atë nervin e mbrëmshëm kur mbritej kombinacionet e kishte një kthesje, tash e kujtoj me kokë, domethënë
shoqërote batutën e fundit me kokë, o djata së majtas, shumë interesant të më kanë metë. Mas kësaj, ka kënu po aty mjaft mirë edhe disi interesant me i kanë të jetë mirë për bullushit, keni bërë dhe ju si unë. I kanë interesant. Dhe në festival kombëtar. Këto janë performanse, kuptohet, ajo shfrytëzohen shumë aktivitete të tjera, janë kulturore të fëmijëve të rrethit. Po diskutim po përmenda disa nga pikat ku ka shkëlqy dhe çuditshëm është si ka shkëlqy. Por të gjitha shkëlqyset e tij, thash përveç talentit, pulën e madhe e kanë bërë shtëpia. Në kuptimin e kësaj e kanë drejtuar mirë. Pastaj në momentin fillon me ndruzoni shumë shpejt. Edhe për mu u bë mirë që u tërhoq, po nuk u tërhoq nga muzika, se filloi shumë mirë kitar, që filloi mu formu si muzikant, përveç të elementeve tjerë, edhe pastaj sa më kujtohet mu, ka bë edhe mësime tjera të teorisë muzikës e tjerë, fillon e shkollohet për kitar, ajo pastaj normalisht shkollimin muzik i jep impulse tjera, dhe jo rastisht starton dhe konkuron në edicione kombëtare, në evente kombëtare, siç është X Factor dhe shkëlqen për i herë. Dhe këte e kishte, edhe si duket edhe do të me gërësit, me bo më të mirën e mundshme dhe mu tërhek. Mas e kështu ishte edhe jetë e ti. Ma mira mundshme dhe mu tërhek dhe me met e mrekullie si ka lanë. Si kështu i ka pas gjitha. Ka gërësit, thash, me funikolifoje, ka gërësit më fort me granatën, ta ka tërhes. Ka fillu me gërësit me gitarën, gërësit e X Factor, u tërhëq, punë të zotit. Por ama ka lanë të gërësitet, ka lanë ato nivellet e larta dhe jo rastisht përmendet në të gjitha qartësit artistike, sepse edhe ka progresu shumë shpejt në suksese dhe gjithmonë ka marrë notat mira. Si kujtoni ju, profesor, ato momentet kur përzgjidhte këto materialet muzikore, kur ju kërkonte ndoshta edhe një mendim? Faktikisht ka pas një metodik interesante, ishte i nërtum. Më thënë, nuk nisej me mësu këngën kështu. Ai nizonte këngën. Puna me këngën më rëndë, se çdo gjë ka një proces. Ti mendon shumë dhe me herë bën për 5 minuta. Edhe gjatë X Factorit, se do të thonë këtë kujtim, ai kishte në një riknocin dhe i vuni gishtin granat vet. Në riknoci e mori si model, do të thonë që e knoi. Gjatë X Factorit ai punonte shumë, punonte deri 9 orë në ditë. Do të thonë, futej në studio aty te X Factori, në mënyrë e konceptonte këngën, e perceptonte gjente regjistrin qoftë si ishte çik më nelt, rregullonte për regjistrin e vet, se shtrirën kishte të mirë. Megjithëse ai ka qenë bariton si regjistër, shtrirën kishte të mirë, do të thonë. Punonte me gjetë mënyrën e frazimit për me e bë diçka të vetën, si përgjithësi synonte me dal, domethënë me fizionominë e vet, domethënë kënga kishte individualitet edhe të njëjtë interpretimi. Dhe realizonte më të mirën e mundshme, por punën e kishte vullnetin dhe ishte i zgjuar në punë, thash, i zgjuar, më fal se mos më keq kuptojnë njerëzit se janë bën zakon me lëvdu fëmin, i zgjuar në kuptimin e saj që dinte me agjitanën me ndërtu sistemin e punës. Dhe i thoshte se ai nga që kishte edhe ngjyrë, zënia e kishte të palodhur, domethënë kuptimin e asaj që kishte një laring të qëndrueshëm, nuk kishte kriza. Megjithëse kishte të qerën për qerën e kishte natyrale, duket ishte diçka organike dhe ati nuk i nepte shqetësime. Dhe domethënë punonte jashtëzakonisht shumë. Domethënë talentin e kishte, por nuk vlerësonte thjesht talentin e mundësinë, nuk e lente rasil sa gjë. Ai deri në detaj gërm për gërm e merrte dhe kujtoi një këngë, ka një këngë soul shumë e vjetër, që nuk ka met shumë. Domethënë nuk ishte shumë evidente, këngë shumë e bukur, shumë e vështirë. Aja ka pas mundu fati që u shtyn edhe një javë X Factori. Se di si u kriju, se po e lote do të me jetë më të mirën e mundshme. Dhe ju desht, dhe në momentin që u shty ky e pa u dhe ma me qetësi, do të me eknu në tonalitet, ndryshoj pak tonalitet dhe ndryshoj mënyrën e perceptimit si këngës. Do të knoj si e ka të në Amerikanit, do të knoj kështu, se ne diskutoshim shpesh, do më thënë, i hidhët e idenë, unë thjesht i sugjeroja, nuk jo imponohesha, e mësë në një farë mënyre kur janë dy menime, mërë një spunë të spaku, mos marrësh menimin tem, gjerë diçka nga menimi jem, bën me kriju, me gjetë një menim tjetër. Shtu që Ergin përgjësi për i rejtë gjithmonë tek vullneti mu më shtetë.
Do të thënë, nuk me shumë temperament ka qenë interesant. Edhe repertorin ashtu edhe e ka zgjedh, edhe te X Factori, materiale me nerv. Përjashtim ka qenë edhe ndrimi, dhe me thënë, me shkëlqy të fëmijë djemt, përgjithsisht që kanë shkëlqy fëmijë nuk kanë shkëlqy mrapa. Që kanë ngërsit fort. Dhe me thënë, pak janë ata që kanë ngërsit fort fëmijë që kanë shkëlqy mrapa. Ka në edhe kundërta. Dhe me thënë që nuk kanë bën shumë, nuk kanë marrë, dhe me thënë, veme shumë të mira, ose nuk kanë ngërsit fort fëmijë, kanë ngërsit mrapa. Për mu, dhe me thënë, një prej gabimeve mund të jetë edhe ky djalë që është për Vilci në kuptimin e kësaj, sepse paktën ne në kohën nuk bindeshim në kuptimin e kësaj, pavarësisht se ka pas disa, domethënë edhe ky ka qenë një pjesë i tenore i vogël, por është tjetër ky sot. Rezervasmoja nuk ishte, ka qenë, nuk është. Ergi ishte dhe ja rujti Zoti prap edhe mrapa. Fran Lufi për shembull kujtoj. S'ka qenë një ka gërsit mrapa. Riku ka qenë një që ka qenë edhe ka rujt. Se djemë përgjithsisht nuk dollë. Zakonisht kanë edhe kundërta, ato që nuk kanë ba shumë fëmijë, kanë ba mrapa. Ka pas një teori, edhe në rastin e Ergit e kanë ndjek me rigorizitet, që në një moment caktuar, sidomos kur shef në i shenjë që fillon mundru pak zani, stop. Duhet të pushosh. Sepse krijon probleme, këte thonë specialistët e kantautorike, që unë nuk e fus vetën të këtë specialista, por e thonë edhe kanë argumente që binë për këte. Por Ergi ka pas e tash edhe këte përjeshtim, pra që ja rujti Zoti zanin, dhe me thanë edhe kur u ndru, vazhdoj me shkëlqy, dhe interesant ka qenë ajo pak, dhe me thanë e linë, ajo qerre që thëtë që është e linë. Kujtuna i punote shumë gjete kështë ushtrimesh për skrimet, për qerret. Gjeta dhe ushtrime. Dhe më thënë, zoni kishte marrë atë, se ta ma nuk konsolidu kur u fut në X Factori. Kishte një lloj stërvitje që... Edhe ajo ka qenë shkollë e mirë, se edhe Ilci ka kalu, ajo ka qenë shkollë shumë e mirë. Për të gjithë, edhe për këto që kanë punu me za gjoksit, edhe për këto ka qenë shkollë e mirë. Edhe përgjithsisht, këto formatet e garës, në një mënyrë një tjetër, pavarësisht se të spektakli ka dhe regula tjere, por gjithse cilët një vit që ka performu në këto, normalisht që ka fitu eksperiencat mira, normal. Gare për natshme, gare për javshme, në kuptimin e kësaj. Të bën të jesh i përgatitur gjatë gjithë kohës. Ilci, ti si e mban mend mikun tënd të mirë të fëminisë? Në fakt ne kena kenë, ai ka kenë shumë, nuk e di, ai kishte të dy anë e medaljes. Sa ishte i urti, Ergi, në tanët mes, e lëshode i fjallë për i fundit, atje kur rrite, e lëshode i fjallë e shkoshin, ose i këshin tanë, edhe rrite vetëm, ose shkoshin tanë të ajme në i gjuhë se që po thot. Edhe është e çuditshme, ku kam kanë fëmijë, në fillim kur shkova, kanë kanë kështu si kapot, rrite kështu si kaposh bashkë me Glenin, Dumen. Edhe të pas parasysh këta vështirësitë si fëmija, edhe e kam hala për personit, dhe me thanë, si çdo të persori që nuk ma ka marrë mendja se bëhet. Edhe okej, provoj e tha vetin, qoftë se kam e fitu, u pëton futu, këna. Edhe u futëm si thash, hajtë më, i në gjosha këto, thosha, ja, ma, po s'jam unë me këto janë, rrishin të usel, kështu. Edhe maj mend ka kënë edhe këtë limpjalmi, kanë kënë, sidomos kjo treshja, këtë linje tanë jetën e lëvizshme, edhe më patë thanë mu, hajde e bufi, më tha mu, ishtë noshë, hajde e bufi. Tha, qëa shkollet je? Thashën, të Martin Camaj. Tha, kjo e me kënu, tha të këto e. Tha, mi ullën një të, tha, një e venë jëtë. Kjo është biseda parë, dhe po e thamë sanë të përherë parë, si nuk e kam thanë kërkuj. E majmen, tha, ullën tha një të, tha, se një e venë jëtë. E ishte i vend që rishin tanë këto që si pytë të kushti, me thonë, këta jeshin në qofshe. Edhe vazhdojshin provat një njëndër, po risha, këta knoshin tanë, ta shi këtu ishte një gjatë tjetër, knoshin tanë e lo mershin me rallë, më mund vite ralla, ma zë 3 orë që gjysë. Kur ma unë e provat i thash, ma bane me hile i thash, po s'ka gjatë, po ta tregaj nesër në ty. E pa ta shku të shpia, po shpi se ma imen të pianoja, shkume me ba fjallë, e përfundu me të lutë futbol.
Ergi ka kenë, nuk di që me thonë. Edhe në Tiranë, kur kam mas X Factorit, e pa ta taku në lice, unë kam marru maturën në lice në Tiranë, edhe Ergi i ka përku diçka viti 2-3 i shkollës, një atjerë. Vazhdua të shoqërohesh? Për ditë kishte një 3 muaj për ditë, i njëjti vend, njëjti orare, njëjta tavolinë, njëjta pa. E disha unë domethënë se kur marrën ai mësimin ose kur ka ai pushim, kur kam pushim u takoshim fiks. Ti si e more vesh që fatkeqësisht në 21 nëntor të një viti më parë ai u nda nga jeta? Unë në fakt kam kënë një ambient shoksh, të fol, të qesh edhe më kishte kapi gaz. Sa nuk disha me tregu. Ishte jo e qeshura që përfundon në lodh? O, zot, dhe në mekje. Edhe po më shkruan Anton Premi, shoki joni, a thot, e kina e mënyrë është kjo rinia që shkruan o plak. Edhe më shkruan mu, plak edhe kështu me plak. Thamon këtu një shokë, më se i shoki thamon edhe heku mesazhin, dhe kushe di qa kakë. Kur më shkruan, a din qa ka nollë, ajte hoqa prapën, se në rrime talë me një tjetin, thamë kushe dy që të shtirobi. Thot, ka deke Ergi Dini. U preva, dhe më thonë, kështu, në moment, në qast, komplet, thash. Qa u ba, mërë, thash. Edhe tanë ata shok, për lene ma se da tjetë toto, jëma e që tu talë, më si talë të robi. Kur hynë Facebook, sa kam hynë Facebook, direkt gjanja parë, doli lajmi, që tanë kishin fillu me nëzjerë, dikush se të edhin si janë portalet, dikush të t'jo e rren, dikush të t'priti herë të merret veç, për klikime, për lek tash i shka i ka pun, që ja marrëm i thanë kuj. Kur e shëfë, thanë, bo, qa ka në... Tanë rrugën, vetëm risha fliqa me veti, thosha, qa bane më Ergi, qa i bane veti qëma, qa i bane veti, edhe risha fliqa, të shokë thoshin, po mësu mërzik, po ju se kini njoftë, më i thosha, ju kini pa në televizor. Ju nuk e dini qa raportit kam pas me te. Po i mend që në është e na pa rrallë, se në kanë da, i shkojnë Tirane, unë Shkodër, po sa do mërë, e kena pas atë shërshnin qysh fmi, edhe kur e njëft jetin qysh fmi, edhe mas mu pa rrezik 15 vjetë, prap mas 15 vjetë dhe thu, amon men që kena ba kur kena kënë fmi, ose tash të ri, kur të takona me shok. Po, kjo gjanë nuk pas në kënë, me shkru me projekin që na mu taku mas 10 vjetëve. Nuk e di, e kam marrë qyshat natë, them, asë gjajet njët nuk i dijet. Edhe shkoj, që nuk është me u thanë, se duket si kur kam ba në gjatë male, po shkoj e maseret, kur kam mundësi, shkoj të vorri, edhe vetëm ri, edhe vetëm e shof. Dhe them, si ka mundësi që me nollë kja punë me te, me atë person, konkretisht. A i ka kënë në njështë më të pabesushëm botë, po të them, i tash rritet serios, bashim mua betë, që ke ba mje, kështu si janë ka shpija, flishim, e këput të një batut, në nuk u bashim mua, po një jore gjys me u këthy në seriozitet, dhe po në abitet telefoni, nana, baba, thoshim, bëllë, se nana, ose bëllë se baba. Kështu nuk kena pas rezerva, kena full si shok, si vlezën, si gjithë qa, bile unë i tham tjerve, unë kam hangër buk në shpit Ergit. Unë kam hangër buk në shpit ti. Që unë e kam pas, e shifësha i thosha, e mersha të gjdoj javë në X Factor, edhe i thosha, kime kalu edhe këtë javë. Thote, falem nese, pra e merë dhe kështu si sfid, nuk ka se ishte që me dhanë, pa e di mërë burë, se ta janë dopë, haqa i bajon këtyne. Nuk ishte shumë modest, thote, falem nese, a je i mirë, që ishte. Edhe mersha prapë javë shtja, hajtë se kime fitu. Edhe natën finale, e pa ta marrë edhe normalisht është taj stresi, se normalisht dënë pak robi me u përqëndru. E marrë telefon, e thët, jam të u ba gati, i thamën, ma e mend, i thamë, sa në të di qa ka me nohë. Ik marrë se të s'ka me nohë kësha, dhe për ikë se shifna të shkolla. Hajtë, mirë, shifna të shkolla. Direkt një atë natë, fitaj, atë jo pat me taku në shkollë, o pat me taku ma vonë, në fakt, mas i javët, a 10 ditë, edhe intervista një në tjetën, i thosha, ku je marë, po, që ma t'i bi telefonit dhe s'ma hapë, po jo, për kryt bajbanës kam kënë këtu, për zotin kam kënë këtu, për zotin kam kënë aty, më kanë marrë intervista, kam kënë Kosovë, kam kënë Macedoni, ka kënë, ku t'jon, unë kam vetëm kujtimet mira, Profesor,
E thamë edhe pak më para, I kishte një zë të veçantë, një timbër të veçantë. Mendoj që çdo gjë po përdori një thuazume, po e kanë përdorur gjyshat tonë, prind tonë, po përdorin nga çdo gjë në jetë është e shkruar. Edhe po diskutueshme që disa gjëra janë të përcaktuara. Mbyllet ka që individi e ka caktuar Zoti e ka shkruar deri në momentin. Por shumë e rëndësishme është në këtë rast për cilin na po bisedojmë për Ergin, që brenda këtij limiti kohor që pati mundësi me jetu, mendoj se e ka jetu në mënyrën më të mirë të mundshme. E ka flit të Ilsi, dhe më thënë, unë kthehem të Ilsi, të Ergi, e të gjithë grupi fëmijëve, atyne që ishin, atyne që janë, kanë kalu, mendoj, momente shumë të bukura, sepse edhe është zanat I bukur. Ka garë, ka probleme, por është zanat I bukur dhe kanë kalu qaste shumë bukura, dhe mendoj se e kanë jetu ndryshe prej shumë fëmijëve tjerë, pjesën e fëmijës tyne, dhe me thënë, me elementet bukura, me në skenë, në diskutim, në gojën e njerëzve, në duart rukitet e njerëzve, e kjo nuk është pak. Nuk është pak, aq më shumë, kur flasim për Ergin, si këto e kanë lidhin me artin e muzikën të thellë. E kanë edhe për para prindve, si po flasim, e kanë edhe me gjysha, lidhen me artin dhe këte avantazh ka pas Ergi dhe mendoj që e ka jetu jetën mjaft mirë, ka përjetu sukseset po themun gjyshave, suksesin e prindve, suksesin e motrave, se dhe Barbana ka qenë gjithkohën rinj edhe në kategoritë parë, edhe suksesin e vete ka përjetu, mendoj unë jashtë moset mirë, edhe atë pjesë që e ka jetu bukur. E ka jetu bukur, edhe, dhe me thënë, ka qenë I privilegjum, pa them kështu në kuptimin e kësaj, edhe mendoj që ka kalu çaste të bukura. Pastaj është punë e Zotit, pjesa tjetër. Shumë interesant për mend I Ilsi, dhe me mënyrën e komunikimit me të tjerët. Kishte në gjë që ka herë shif sekret të heshtur, por shumë interesant se njerëz kishte për rreth gjithmonë. Dhe ndoshta këte se kam vu shumë re në punët e tyne kur kënoshin, këte e kam pa dhe e kam përjetu sepse ka bë kitar me Bep Vjerdhën. Edhe Bepi instruktor që në kulturore të fëmijëve, dhe shifshe edhe kur hyshin edhe kur delshin, dhe kur rishin në borë edhe kur futeshin në natë mulesën dhe prefekture, gjithmonë me kallabllëk, gjithmonë me grup, gjithmonë edhe printe, por edhe ndigjonte. Por shoqërinë ka dashur, atë që tha. E të gjithë këto janë interesante, kanë dashur shumë shoqërinë edhe I grup shumë interesant ka kënë grupit të në. Shumë interesant dhe disi I veçantë për nga temperamenti ka kënë Ergi. Këto ka kënë më të butë në kuptimin e kësaj edhe në të kënduar. A edhe në të kënduar ka qenë Egër. Edhe Grenadën, edhe mendoj që ka pas, këte e ka pas pak edhe të linën dhe me e bon ndryshe. Me e vu vetën, dhe me thënë, me kënë aj, jo dikush tjetër. Pavarësisht se dhe me thënë, ka tentu, pa themun, me I ba një, pa themun, me marrë nga Riku, po në fundit ba me një, unë e kam një dikun para një, mos ga bëj një 2 mujsh, që dosha mi o servir, një 2 djemëve të vegjel, dhe me thënë, e kam një, edhe I ruj edhe me funikuliku, edhe me Grenadën ndyrë veçantë, mendoj që ai ka punun në linjën e Rikut, por është Ergi. Nuk është Riku. Është Ergi në atë si ka prupo. Do të shkëputemi për pak qaste, ndjekim një poezi fillimisht titullohet Jeta dhe më pas një këngë të Ergi Dinit kur ishte I vogël. Njerëz, ndizni nga një qëri për të parë dhimbjen time. Mbroni fëmijët tuaj. Jeta, dashnoria vetme, dashnoria që më deshja që ma rëzish çdo ditë, sho dashurinë e saj të zbehet dhe drejt divorcit më shtyn pa besisht. Sho dhëmbjen që më rrjedh nga gjoksi I qarë dhe zemrën e rrëmbyer tradhëtisht. Mallkoj çdo ditë që ikën më le gjallë
në ankthin e divorcit mizorisht. Numroj rrullat gërvishur mbi fytyrë, kërkoj zemrën e shkullur shmëndurisht, dhe pres çdo qast. Ka kjo kurve ndyrë divorcin që të më varros llahtarisht. Si trëmbem, nuk i fshihem hasme sime, dëshpëruar pikëlluar të mërësisht, me duar që më dridhen, gris të fundit kujtime, dhe pres divorcin, i heshtur qetësisht. Nuk ka dyshim që ishte një talent, por për këtë pjesë më mirë mund na shpjegoj profesor kuptimi, është një këngë e vështirë në të gjitha dimensionet, apo jo profesor? Me kënu Granadën, klasën e 5, klas 5, fëmijë klasës 5, dhe më është përjashtim. Dhe nëse këna pas në rast tjetër, që e këllë tentu, por që i këna mrit me kënu Granadën, që bisedojnë. është vështirë në të gjitha planet, por ne folëm dhe tash për talent, shumë të fuqishëm, për mbështetje infrastrukturë shumë të mirë, edhe gjitha bashkë e banë që me prodhu Grenadën, dhe kret ndryshe, edhe mendoj që është veçanti kret, edhe mënyra se si mbështet atë pedalin e gjatë, edhe para se me një strofë, edhe kulminacionin,
që pak përpara bisedojshim, mi natural, e mbështetën nota djalë me za gjoksit, më thanë, kur bisedojmë kështu me i garë kështu tavolinet me Tiranën, që më themi stop, se derin si bemol, derin si natural, derin vit 3 noni ju, kas. Kurse këtu, edhe në fusht 4, ka herë, edhe vit 5. Këtu arrien të gjitha. Por këtë bënë me se tradita. Por po vresh re pak aty që edhe këte po konsultoshim, po bisedojshim pak përpara që sa fillot e sa hapte gojen me këtu, nuk ishte nevoj, edhe në rastin e Ergit, po edhe në rastin e fëmijëve tjerë talentu, e merte te grupi mrapa, ti e merë kualitetin e ty në film, ftyrat e ty në edhe kualitetin. Edhe ne e pam sa u hapa tje, e pam në ftyrat e korit kualiteti i këngëtarit Ergi Dini. E vërtet. E këto janë kujtime shumë bukra, edhe për vetë me nxas që të më thënë njëhen mirë, a i ka ikë me kujtimet bukra nga kjo jetë. Ka marrë trofe në një segment shumë të shkurt, shumë trofe, por ka pasur fundament shumë fuqishëm, thashëm përmend dhe qyshte gjyshat. Dhe shka boba, dhe shka nana që mos ti në bëjmë histori, dhe më thënë, dhe por edhe ai e ka jetu shumë mirë atë segment kohës. Ilsi, a ka diçka që i sonte të të ndash me ne në kujtim të ti? Kujtimet i shpeja pak më përpara, por kam përshtypjen që gjanat më të bukura vjen shumë keq, por nuk i jetova me ta. Po e them kështu se të kenë shok shumë të mirë, edhe mendoshim herë mas heret me bane i plan, me knu në i kongë, me bë diçka. Unë kam kënë në Italinë periullën, pa ta shku për një masterclass, kantot, kur pash Ergin, kam kënë bashkë për një shok tjetër që Ergi ka pasë në shkollë, edhe në lagje në Tiranë, edhe shok ngusht ata, edhe qëlloj që kë shoku të ishte edhe shok grupit me mu, edhe thote, më thotë mu, ka Ergi, thotë në Angli. Më thotë, po s'ka shku për qef, edhe bilet të qeqë në bëja, ka po zotë i rrisë, më mas me shku. I tha më shirë, thash, sa lajk ka marrën në foto, i thash, që mas me shku. Tha, jo, ma ta pas ka shku, ta pas ka vu UK, diçka. Edhe kur pa të folë me te, pa të me shkru, jam në diçka, një kompeticion. Atëherë thash, okej. Dhe më thanë, qofë se ka shku edhe aty, nuk e di, edhe të ba mua abet me këtë shokën, thash, qa do në ma, thash, ba me shku edhe atje, me marrë edhe famin atje, nuk e kuptoj qa do të ma me arë në Shqipni. Pas kena folë para kohët, Linda. Pas kena ba... Ne pas kena dash me ja ba planet Zotit, që Zoti ka pas për Ergin, pas kena dash me ja ba në tavolinë. Unë me zemër, e thamë që, si thëtë edhe përësër kujtimi, është gjë e mirë që ka ikë vete me kujtimet bukra, vete me respekt. Sepse unë s'do t'isha këto, qofë se Ergi nuk do të kishin pas atë miqësi, atë afinitet, atë vllazni me njëri tjetrin. E kupton, nuk do t'isha, unë do t'ishte dikush tjetër, por ai e kishte me mu, edhe do me thonë diçka që mu ma kanë thonë tash në fund, masi ai ka dek, unë nuk e kam ditë që ai ka thonë këtë fjalë për mu. Por të ba mua bet, po më thote ky shoku, një fjalë tha më ka thonë tha Ergi, tha dhe ka vërtet. Ilsin e ke shok, edhe po e bane shok e manë për tonë jetën. Ashtë djali mirë, e këngëtari mirë, të në të mirë, të thanë nuk, smeti fjallë, tha pa thanë mirë për ty. Ka i të keqe, i ka thanë, fletë shumë marë burë. I thash, po kum ka njofë, ma i sa mirë pas ka njofë. Sa mirë më edhe kja është e vetëmja fjallë që thamë, kur e ka qiti këtë fjallë për gojet, fjallë ma të bukur nuk ka thanë për mu. Si thash, pas ka njofë kush ma mirë, në herë se Ergi. Ti të ka da shumë. Në thana e ka shprej edhe konsiderën, kena një kur ishte ti konkurent, ishte tifozio dhe personal, Ergi, do më thënë në ambiente kështu të mëllë që faste, dhe ty do të ka da shumë. Unë kam kënë, më falë përso, unë kam kënë tanë kohën, edhe fëmi, përsore edhe një fëmija që s'mu mjull të goja. So njës dosha, sa me hynë mua bet, më nej nuk më mjull të goja ma. Këto gare e kanë pas shumë fort, jashtë gare kanë qenë dhe shokë shumë mirë. Por, unë e fillova në fillim, se po ja marrë fjallën pak dashit, që ty ju falënderu për nismë, për me bon këtë emision,
Se unë thash që ka ikë me kujtimet bukura, por mendoj që edhe ne njihena mirë, na ka ba mu një mirë. Ergi, Ilsi, e të gjithë individet që kanë përformu në skenat kombëtare e Mazjan, na kanë ba mu një mirë dhe ne detyrimisht njihena, dhe me thënë, e kemi detyrim me fol, mu shprej, me i respektu për atë që këta kanë ba, sepse kanë shkëlqy në rinjë shumë fuqishme. Të mërish me qenë fitu si X Factor, me qenë finalist të X Factor, të The Voice, të Gjeniu, të edicione edhe të spektakle, do të thojsha ma shumë se të mira, është nerë dhe ne nga kanë bojë gjithmonë me kanë grenar edhe mundi shumë mirë. Pra ne ju adim edhe për falenders, ty në individve që kanë shkëlqy pikrisht në këto kompeticion. Të doja të mbyllim sepse jemi në minutat e fundit, por është shumë e vështirë të ndërpresësh në mes një bisedë të tillë, e cila është sa e dhimbshme, aq edhe e bukur, sepse e tha edhe profesor Kujtimi, e kujtojmë sonte me krenari Ergin, të djalë të mrekullueshëm. Dhe për ta mbyllur, dua edhe një herë tjetër të kujtojmë nënën e Ergit. E përmendëm pak më parë për Ciptas, por unë nuk do doja si nënt kaloja dhimbjen që kalon sot ajo grua. Ju i keni dedikuar një poezi bashkëshortës tuaj, cilën e titulloni Femër dhe që njëkohësisht tregoni atë çka ju ndjen në këto momente për birin e humbur. Faktikisht burrat janë borxhi i grave gjithmonë. Sido që vi puna, ne nuk kemi as të vëmendshëm nga njëherë në asaj që meritojnë gratë. Gratë përballojnë shumë më tepër. Ty pas parasysh edhe formimin emocional, njëkohësisht edhe përkushtimin. Ne jemi të fortë, ne jemi të përkushtuar, por gjithsesi zemra e një familje me të gjithmonë një femër. Sakrifikon shumë më tepër. Domethënë, ajo në çdo çast jeton edhe përjeton çdo moment, çdo element, duke filluar nga zgjedhja e tyrezës e deri tek eventet të rëndësishme dhe jetësore që janë produkti asaj pune titanike që bëjnë dy bashkëshort në rrit fëmijët. Do thosha që unë kam pas fat me një gru shumë të mirë. Domethënë ka qenë bashkëshortja eme, ka shumë njerëz kanë pas mund të flas, domethënë për pjesën teme. Dhe domethënë një farë mënyrë poezia i kushtohet gruas teme, por i kushtohet edhe gjithë femrave. Se femra sakrifikon në fundit është një qenie që në çdo rast që njëm, pavarësisht se kushtet janë përmirësuar, shkon në dilemë për jetën, si një krijesë bëll me menu një gisht për të njeriu dhe dhimbjet të turullos. Qa heq një femër, ty pas parasysh edhe faktin që ja merr përsipër me majtë edhe një familje, dhe me qenë shumë më e dedikuar se çdo lloj burri, më e vëmendshme edhe për vetë natyrën e vet si ka femra, jo për mungesë të dëshirës së një burri. Pra me dhe poezi në një farë mënyrë unë afektivisht i drejtohem gruas teme, por jam përpjek ta shoh më gjatë dhe nëpërmjet spunt të saj femra që unë njoh më mirë dhe që kam jetuar kaq gjatë si po bëhen 35 vjet që ne jemi të martuar, edhe 2 vjet që jesitojnë 37 vjet që ne jemi bashkë. Kemi qenë suksesshëm me fëmijët tonë, pavarësisht se Zoti ndoshta zgjedhi këtë. Mase mund të marrë për mirë, mase mund të marrë pak me dhimbje, me marrë një pjesë të mirë të jetës sonë, por gjithsesi Zoti nuk gjykohet. Zoti nuk gjykohet dhe unë nuk gjykoj zgjedhjet e Zotit, vetëm lutem pafund në mënyrën teme. Që ai të jetë pranë tij dhe besoj se ai iku me buzëqeshje faktikisht gjysmore para se të delte. Aty ju hap një buzëqeshje, bile gazm do thosha në fytyrë. Dhe po në isha një interpretim të një kleriku të kualifikuar, domethënë, thotë në përgjithësi janë se shqetësohej njëri për nanin. Nuk ka ikë, po më thojnë njerëzit thotë që do të marrë edhe dikën me vete, jo thotë. Në përgjithësi njerëzit si qeshin kur ikin, thotë. Janë njerëz të cilët marrin se arrishin e mirë si do të jenë pranë Zotit, dhe unë shpresoj shumë. Më falni. Shpresoj shumë
që Zotit jetë dhe që unë të kem shansin përpiqen të bëhem më i mirë çdo ditë me gjithë se në jetë jam përpjek unë dhe familja jam mos kemi problemi askuj, po thjesht në i madh supporti i gjithkuj që unë kemi shans të bashkohem me djalin tem dhe atë që smujt me në tokë spaku. Ta shijojmë në një kohë kur Zoti ta ketë nda. Du me falenderu dhe i herë gjithë Shkodrën për suportin, mbështetjen që kanë dhënë djalit tem në çdo moment të aktivitetit artistik, po dhe në momentin e ikjes tij të ndarjes me te. Ka qenë shumë i sinqert, shumë impresionuesi për familjen tonë, shumë e domosdoshme. Na ka bërë krenar ky fakt. Du me të falenderu dhe ty si vajzë e mirë, dhe më thanë që më ftove në misionin tëmë dhe të venjishin. Një kohësisht si të regjimës. Ergi faktikisht iku me datën 21 në orën 21:21 minuta. Janë të 21 shak që përqenohen. Nuk dim numerologji për me spjegu, po gjithsesi unë shpresoj që t'jetë një mesazh që e la pas dhe kam shpresë. Me gjithat e Ergi u përpos me qenë një djalë i mirë, një njeri pozitiv, shumë human si natyrë, dhe unë jam krenar që si prind nuk kam dështu. Bilanci ti tek njerëzit është pozitiv. A i ka Shokilsin, ka pas profesor Kujtimin, më vjen keq që Zefqoben se pata në këtë studi, njëri shumë i afër që jam marrë me formimin e tij, një mik shumë i mirë, një muzikant i jashtëzakonshëm. Njerëzit në Shkodër janë shumë mirë, është Kujtim Alia, Zefqoba, është Ilsi e tjetër, me 10 njerëz si ne si dim, si njohim nominalisht, por janë të një lloj të mirë dhe ndaj talenteve gjithë janë shumë gjanë, napin pafund. Nga këta njerëz mori edhe Ergi. Prandaj një shkodran gjithmonë kthehet në Shkodër dhe bën gjumin e fundit në Shkodër. Dhe Ergi është në borrezat e Shkodrës, u kthy nga Tirana ku jetonte, sepse shkodranët gjithmonë kthehen prej aty nga dolin. Ju falenderojmë shumë për zemërsisht, është e vështirë të gjesh fjalët, ishte e kënaqësi të dedikonim një hapësirë të veçantë Ergi Dinit, ishte kënaqësi e veçantë ju kisha në studio zoti Dashamir, profesor Kujtimin dhe Ilsin. Faleminderit. Urojmë dhe shpresojmë shumë se nëse ka një vend vërtet atje në qiell i cili quhet Parajs, Ergi të jetë pjesë e tij. Faleminderit që na keni ndjekur.